Sara Gjordeni ka bërë të ditur se nuk do të jetë pjesë e sezonit të ri të spektaklit Ferma VIP, duke i dhënë fund spekulimeve që kanë qarkulluar prej kohësh në rrjetet sociale dhe në media për një rikthim të mundshëm të saj në një tjetër reality show. Përmes një postimi në Instagram, ish-banorja e Big Brother VIP Albania zbuloi se menjëherë pas daljes nga shtëpia më e famshme në vend i është bërë një ftesë për t'u bashkuar edicionit të tretë të Ferma VIP. Megjithatë, ajo theksoi se në atë kohë kishte vendosur të mos e pranonte këtë ofertë, pasi kishte plane dhe projekte të tjera në mendje. Sara tregoi se emri i saj është përmendur disa herë gjatë kësaj periudhe si një nga personazhet që mund të bëhej pjesë e këtij formati këtë vit, gjë që ka nxitur shumë komente dhe pritshmëri nga ndjekësit. Për këtë arsye, ajo vendosi të reagojë publikisht për të sqaruar situatën dhe për të konfirmuar se nuk do të jetë pjesë e spektaklit. Edhe pse më është bërë ftesë për Ferma VIP që menjëherë pasi dola nga Big Brother, vendosa të mos e pranoj. Emri im është përmendur disa herë si pjesëmarrëse e mundshme këtë vit, por dua ta sqaroj se nuk do të jem pjesë e këtij reality show, ka shkruar ajo në mesazhin e saj. Në fund të reagimit, Gjordeni la të kuptohet se së shpejti do të rikthehet në ekran, por jo në një format reality. Në ekran do të shihemi pas shumë pak muajsh, por jo me reality, u shpreh ajo, duke ngjallur kuriozitet tek publiku për projektin e ri televiziv që pritet të vijë. Sara Gjordeni u bë shumë e njohur për publikun gjatë pjesëmarrjes së saj në edicionin e tretë të Big Brother VIP Albania, një sezon që u shoqërua me shumë dinamika, debate dhe histori që mbajtën të mbërthyer publikun për muaj me radhë. Në atë edicion, fituese u shpall aktoreja Egla Ceno. Ndërkohë, sezoni i ri i Ferma VIP pritet të vijë me ndryshime të rëndësishme, pasi është bërë e ditur se këtë vit spektakli do të moderohet nga Arbana Osmani, duke shtuar edhe më shumë interesin e publikut për formatin. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova. Që e gjeni në bio, mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja.